Po, kjo është njëra prej videove më të ndjekura në sportin e Kosovës. Ata falenderojmë Qibisin për këtë video se emni Qibis Hasan, ajo është një arkiv e gjallë dhe edhe ju e keni gjetur në YouTube. Ja, ka ndodhë që ka ndodhë një gjallë rasishme këtu në basketbolin e Kosovës. Këtu është momenti kër është thuj tabela. Nuk është e vetëmja që më ka ndodhë, sepse jam një farë loj pak suzit edhe. Ka qenë edhe një në Tetovë në një turnir kërë ushtu për një ditë, po ashtu edhe në Mitrovicë e kanë put një harkë, ka ndodhë to edhe në këtë kohë jam shpallë dhe me tanë si pasoje atrakcioneve të quajmë ashtu, të shumë ta që i kom banë lojnë e basketbolit, jam shpallë edhe pak e vështirë me tanë si basketbolisti maj mirë në Kosovë edhe sportisti maj mirë në Kosovë. Pa në gjeve kur e theve këtë? Po thash, s'ka qenë e qëllim shme sepse shumë njerëz më gjykojnë që e këm thuj me qëllim. Unë këtu i këm pas 95 kg, ka pas njerëz me 130 kg që jënë varë aty dhe së shthuj. Kjo ka ndohë dhe rasishme, një ndjenje keqe sepse kam qenë edhe i lënduar, edhe pastaj është shty loja, është diskutu shumë, po ajo që më ka, dhe me thanë që më ka, vëra mas shumë të është pëse kanë menu njerëzit që unë e këmë bo me qëllim. Nuk bo atë jo me qëllim. Do me thonë, gjithë ditën më mundu me thuj tabelin. Dhe ka dhe tilë se si tifos po flasën e knaqemi kur dikush e ngulit, kështu edhe e the tabelin. Po, fatkecisht e na reagimet po ishini kanë qenë të kunder ta. Do me thonë, venë si me këshyra jo më lëndua diqka, më kam fajsu, po është një gjatë që ka kalu edhe është një sen që kam bet një histori. Si ka përfundu ndeshja k sepse Masanej ka ndru pak atmosfera. Oke, mirë. Edhe gjyshtarë binë në presion, normal. Oke, vazhdojmë në fotografinë e fundit, nëse e kemi të gatshme. Po, kjo është fotografia kur krejt to për mbledhen edhe vazhdoj rrugtimin tim sport. Këtu është një fotografi kur une kam doktoru në shkenca sportive në Universitetin e Tiranës, sporteve, të cilë t'i falimderoj shumë për mundësin, sepse ka qenë vetëm një kotë në gjitha trojët shqiptare, dhe më kam pranu mu për shkak se kam qenë, ju që kam qenë më i mire, normalisht, por që kam qenë lejtari kombëtarës Shqipërisë dhe më është dhënë një përparësi që unë futëm këtu. Më pastaj kam marrë dhe thirrjen si profesor asistent, dhe sot ligjërojmë fakultetin e sportit, dhe po vazhdo një jeta ime aty ku mësë shumë t'i kam pasë dëshirë. Për kunder, ato që prindrit të ndjerin e kam pasë mjek, vlaun e kam mjek, nënën edukatore, unë kam deviju në profesion edhe kam shku ka sporti.